Ministri i punëve të jashtme Aldo Bumçi priti në një takim përfaqësuesit e qeverisë së Azerbajxhanit dhe të konsorciumit të Shadenis 2, të cilët njoftuan zyrtarisht për zgjedhjen e tapit si gazsjellsin, që do të bëjë të mundur transportimin e gazit nga Azerbajxhani në drejtim të Europës. Ministri Bumçi e vlerësoi përzgjedhjen e tapit si një zhvillim të një rëndësie të jashtëzakonshme strategjike për Shqipërinë. Ministri u shpreh se me ndërtimin e këtij gazsjellsi, Shqipëria zgjidh në mënyrë përfundimtare çështjen e energjisë. Matej ai shtoi se ky projekt do të japë një shtysë të re bashkëpunimit më të ngushtë në rajon dhe bashkimin evropian. Përfaqësuesit e qeverisë së Azerbajxhanit dhe të konsorciumit të Shah Deniz 2 vlerësuan rolin dhe kontributin e Shqipërisë në këtë proces. Ata theksuan se ky projekt do të ketë një rëndësi të jashtëzakonshme, jo vetëm për vendet nëpër të cilat do të kalojë, por edhe për sigurinë energjetike të Europës. Përfaqësuesit e Shah Deniz u shprehen se përzgjedhja e projektit TAP u bë pasi ishte projekti më ekonomik dhe më efektiv, i cili do të sigurojë tranzitimin e gazit me çmimin më të lehtëdijshëm për konsumatorët. TAP është një projekt gazsjellsi për gazin natyror, i cili do të kalojë në Shqipëri në një gjatësi prej 209 km në tokë dhe 60 km në det në pjesën e Shqipërisë në detin Adriatik, me një vlerë investimi që arrin në rreth 2 miliardë dollarë.